Përshëndetje, po ju tregojmë se si të kryeni pagesën për rezervim përmes shërbimit online PayPal. Pasi që ju kemi dërguar një email, emaili do të jetë në këtë formë, do të duket në këtë formë, e hapni atë. Në email do të shihni të gjitha detajet për rezervim. I lexoni me kujdes. Dhe në qoftë se keni pyetje, mund të na shkruani çdo herë. Në fund të emailit do të shikoni vlerën që është e nevojshme të paguhet për rezervim dhe klikoni në opsionin Pay Now. Në faqen tjetër, mos krijoni llogari në PayPal. Nuk është e nevojshme të shkruani emailin dhe pasvordin tuaj. Por klikoni në opsionin Pay without the PayPal account. Paguani pa patur një llogari në PayPal. Në faqen tjetër, të dhënat duhet të plotësohen, të dhënat bankare duhet të plotësohen sakt, por në fushën ku kërkohet shteti, selektoni shtetin e Shqipërisë, siç e shihni në ekran. Selektoni po ashtu fushat e nevojshme. Në qoftë se ndonjë fush ju del e kuqe, do të thotë që fusha nuk është plotësuar sakt. Po ashtu në pjesën ku kërkohet numri i telefonit, numri i celularit, mund të shkruani numër celularit nga Shqipëria, i cili nuk është nevojshëm të jetë i sakt. Mund të kopjoni edhe numrin që ndodhet që shihni në ekran dhe klikoni mandej në continue. Pasi që është verifikuar çdo gjë, kartela juar është në rregull, klikoni agree and send money. Dhe në këtë mënyrë do të keni plotësuar kërkesën për rezervim. Po ashtu një opsion i tillë pay as a guest mund të përdoret edhe nga shtetet e tjera evropiane që nuk kanë llogari PayPal apo që nuk ekziston PayPal. Faleminderit për vëmendjen.